ta mjë drejtu kryeministrit e mi kallëzu që që shkaron një grip shumiron në Kosovë që u doshtë më thirë një seancë e arzakonshme për gripin, seriosisht e kam, që ministri shëndetësisë nuk ka dalë me asë një deklarat, asë kërkush nuk përshqetsohet, dhe për fatin e zi jënë bo budallë dhe mediat si kur na deputetë, sikur ministrat, nuk she askun lajme për këtë fenomen shqetsus. Mediat në Shqipëri kanë full për gripin, për një smundje shumë e ronë, ilëshën lajme në televizionet tona, kun kronik të gripit s'ka.